unë, sepse i, unë, pa. Unë pata fatin e, o, fatin e keq në kuptimin që këtë vit jem pa punë dhe, dhe fatin e mi që ta ndjek kampionatin, po thuaj se në çdo ndeshje. Unë mendoj që e vetmja skuadër që nuk ka dhënë shkëndija ose një mënyrë loje është Dinamo. Është Dinamo. Dhe unë e kam thënë dhe herën e kaluar këtu, e kam thënë dhe në çdo intervistë që më është me fjalë më është dhënë mundësia për ta thënë, që ajo Dinamo ose kjo Dinamo nuk arriti asnjëherë të tregonte diçka, pra një mënyrë loje të vetën dhe të krijonte një identitet. Tani u fik si skuadër. Po, në momentin e fundit tani se